Iranianët do bëjnë të njëjtën gjë. Biles mediat iraniane kanë nxjerrë edhe një numër urash që ata do të godasin në rast të bombardimeve të urave në Iran. Që nga ura e mbretit Fehd, që lidh Arabinë Saudite, nuk e di unë me kë lidh, një urë tjetër që lidh Bahreinin, një urë tjetër që lidh Abu Dhabin, domethënë ata do bëjnë këtë gjë që të gjitha këto regjime zioniste që mbështesin ushtrinë amerikane, infrastruktura e tyre do goditet dhe këto vende do kalojnë kaos. Iranianët në këtë luftë po ndjekin strategjinë e dhëm për dhëm. Biles po shikoja dje disa raportime ku ushtria iraniane i komunikon të gjitha vendeve arabe përpara se ti godasi, i thotë që keni këtë bazë amerikane në vendin tuaj, nga kjo bazë na ka ardhur. Biles këtë komunikim fale iraniani ja çon edhe OKB-s. I thotë për shembull Kuvajtit, në këtë ditë, në këtë orë nga baza e QY janë lëshuar raketa HIMAR kundër nesh me këtë dëm e tjerë, dhe më pas vjen kundër përgjigja iraniane. Biles pas këtij sulmit që ndodhi dje kundër Isfahanit me këtë avionin dhe helikopterët e djegur që ne pa më herët, Irani ka nisur një reprezialje të madhe kundër Kuvajtit, ku ka sulmuar stacionet elektrike, një implant për pastrimin e ujit të kripur, cisterna nafte, rafineri nafte e tjerë. Irani, nëse do ta shohim me vëmendje, në këtë luftë që po bëhet, po sulmon 3 vende më shumë. E para është Emiratet Arabe, ku ata përdit godasin Abu Dhabin edhe Dubain. E dyta Bahreini, ku edhe aty godasin përdit. Pse goditen këto 2 vende në veçanti? Është se këto 2 vende janë ato që nënshkruan akordet abrahamike. Domethënë, këto janë që janë bërë hapur me Izraelin. Edhe Kuvajti, edhe Arabia Saudite janë me Izraelin, por këto janë që kanë marrë flamurin e zionizmit, janë bërë sigur e di Rama në Shqipëri. Dhe këto 2 vende po goditen veçanti, por me këtyre vendeve po i bashkangjitet edhe Kuvajti. Arsye pse është bashkangjitur Kuvajti është se amerikanët, duke patur vetëm 80 kilometra vija ajrore mbi det, janë duke përdorur Kuvajtin si pikë strategjike për të goditur Iranin. Pra, nëse Trumpi nis reprezaljet e tij duke goditur ura, stacione elektrike e tjerë, edhe Irani do bëjë të njëjtën gjë, ku gjiri persik, këto vendet e gjirit do digjen gjitha. Regjia, të lutem atë foton që kisha herën e fundit, se është interesante ajo në lidhje me sulmin që do bëhet, sepse këto do e përdorim më vonë. Pols, më fal, ndjes. Përveç kësaj, Irani ka edhe një skenar tjetër. Se nëse Trumpi bën vetëm sulm ku shkatron ura, stacione elektrike, Irani domethënë gjithmonë ndjek strategjinë e përgjigjes dhëm për dhëm. Por iranianët kanë kërcënuar vendet e gjirit që në rast se nga territoret e tyre nis një sulm për të pushtuar territoret iraniane, sigurisht e kërcënimi për të pushtuar ishullin e Keshmit apo ishullin e Kargilit, apo për të çuar trupat amerikane për të pushtuar territore në kanalin e Hormuzit, iranianët kanë planin B. Dhe plani B është që iranianët kanë përgatitur milicit shiite në Basra, të cilat do të hyjnë dhe do të pushtojnë Kuvajtin dhe do rrëzojnë monarkinë që ekziston aty dhe shpallin Kuvajtin Republikë Islamike. Dhe në anën tjetër, Huthitë e Yemenit kanë deklaruar që kanë gati 3 milion ushtarë në gatishmëri të Iranit. Domethënë, nëse bëhet një sulm kundër Iranit dhe përdoren territoret e Arabisë Saudite, Kuvajtit, Emirateve Arabe, Irani përveç goditjes me raketa do nisi edhe sulm toksor dhe do pushtoj nëpërmjet Yemenasve disa qytete saudite. Pra, Irani deri në këtë momente po ndjek atë strategjinë shif e shkruaj, domethënë të shohim se çfarë do bëhen, çfarë goditjesh, ashtu sikur do na godasin, ashtu do kundërpërgjigjemi. Ndërkohë, rënja e këtyre avionëve amerikan, si dhe goditja e helikopterëve, ka ngritur shumë pikpyetje në lidhje me
sistemet që po përdor Irani, sistemet kundër ajrore. Një pjesë thonë që po goditet me disa është një marrëveshje që ka bërë me Kinën, janë mira nga këto që mbahen në krah, se s'po vjen bazuka po i them për lehtësi komunikimi. Një pjesë tjetër flasin për sistemin S-500 rus, e pa konfirmuar zyrtarisht. Çka do t'ishte, sipas edhe disa komentatorëve amerikan, do t'ishte një avantazh i madh strategjik në raport me atë që pritet të ndodhë. Si e vlerëson këtë rolin e Rusisë aktualisht? Nuk e di, nuk mund të them dot ndonjë gjë. Garda revolucionare iraniane ka njoftuar që ata kanë një sistem të ri anti kundër avionëve. Ato e kemi zhvilluar vetë. Nuk ka lidhje. Hipoteza. Po, domethënë Garda revolucionare iraniane po tregon që është vetë që frikon këtë goditje. Megjithatë, çfarë po shohim në këto 5 ditët e fundit, sidomos para 4 ditësh, kur u rrëzuan 2 avion F-15, ose se jam gabim, një në ngushtitë e Hormuzit edhe një në këtë provincën e Bafjarëve, Bandar Ahmed quhet provinca diçka e tillë, tregon që iranianët tani më po kanë një teknologji që nuk e kanë patur më herët. Se goditja e këtyre helikopterëve dhe këtyre avionëve shpëtues që fluturonin ndoshta 4 apo 5 kilometra mbi tokë, ka nuk janë problem, se këta goditen edhe me 12 pikë edhe me kundër ajror të kohës Bashkimit Sovjetik. Këta nuk janë problem për të goditur. Problemi është kur është goditur F-15, të cilët fluturojnë mbi re dhe ti nuk i shef dot. Për shembull, për shumë persona që tregojnë mbi bombardimet që bëjnë amerikanët Tel Aviv, Teheran etj. Kur vinë këta avione, ata fluturojnë mbi re dhe ti nuk i shef dot ata. Dhe këtu është pikë pyetje e madhe për teknologjinë që po përdor Irani. Po pra, kjo... Por megjithatë, kjo teknologji deri tani ka provuar që të jetë në punë në këtë provincën Bandar Abbasit, edhe në Gjirin Persik, por amerikanët po vazhdojnë po e bombardojnë, edhe izraelitët po e bombardojnë Teheranin. Tani një general amerikan që po shikoja një analizën e tij në një nga këto kanalet e internetit, ai thoshte që këto bombardimet që po bëjnë izraelitët dhe amerikanët mbi Teheran po bëhen në distancë. Domethënë avionët ngrihen, qëndrojnë në Gjirin Persik dhe shojnë raketat edhe tërhiqen. Nëse kjo është e vërtet, atëherë i bie që avionët amerikanë dhe izraelit nuk hynë në hapësirën ajrore iraniane akoma, dhe goditjet bëhen në distancë. Megjithatë ngelet për të parë, por ajo që ka ndodhur përpara 3 ditësh, që u rrëzuan 2 avion F-15, kjo i ka ardhur si çudi edhe izraelitëve edhe amerikanëve, të cilët mburreshin dhe thonin që ne kemi kontroll total mbi qiejt e Iranit. Iranianët po tregojnë që nuk kanë që amerikanët dhe izraelitët nuk kanë më kontroll. Ndërkohë, Ols, në fillim të emisionit e nisëm me deklaratën e presidentit Trump, ku flet për Hormuzin, hapni Hormuzin. Pse ka kaq rëndësi Hormuzi në kuptimin ekonomik, okej, po në kuptimin strategjik apo gjeopolitik, si e vlerëson këtë? Sepse jam dakord që Trump nuk është se shpeshherë ka ndryshuar qëndrinë në raport me Hormuzin. Pse pikërisht tani është shumë i vendosur në raport me këtë, ndërkohë që përgjigjja e Iranit e fundit është që ka refuzuar planin amerikan i cili i është paraqitur nëpërmjet Pakistanit. Hormuzi, Hormuzi po shkatron investimin zionisto-anglo-amerikan në këto vendet e Gjirit që pas luftës dytë botërore. Bahreini, Kuvaiti, Arabia Saudite, Emiratet Arabe, Katari, këto vende u pasuruan falë kthimit të tyre në koloni anglo-amerikane. Nga këto vende, ekonomia amerikane merr
triliona dollar dhe me këto triliona dollar mbahet ekonomia e Amerikës, mbahen bankat e Amerikës. Pra, problemin Trumpi në këto momente po e ka në shtëpinë e vet. Situata e sotme e Amerikës ngjan pak a shumë situatës së perandorisë britanike gjatë luftës me kolonitë amerikane, që quhet lufta e pavarësisë, ku britanikët hyn aq shumë në borxhe, saqë në vitin 1781 i ofruan paqe kolonëve amerikanë dhe në 1783 edhe do nënshkruanin traktatin e Parisit dhe do njihnin pavarësinë e 13 kolonive që do bënin Amerikën. Arsyeja pse britanikët u tërhoqën nga lufta, po bënin me 13 kolonit në atë kohë, ishte kriza e brendshme financiare. Marketet, tregjet e Londrës filluan të fundoseshin, sepse këto 13 kolonit që Britania kishte ndërtuar në Amerikë, ishin koloni që furnizonin Londrën me atë që njihet si raw material, apo material të dorës parë, me sheqer, me oriz, me duhan dhe me pambuk, dhe këto materiale përdoreshin nga fabrikat e Londrës dhe Manchesterit për të mbajtur ekonominë britanike që të funksiononte. Dhe situata është e njëjta sot. Janë këto vendet e gjirit, të cilat Irani ka bllokuar, që nuk po shesin më naftë. Edhe duke mos shitur më naftë, këto e para po krijojnë këtë krizën botërore që po rritet çmimi i naftës dhe Trumpit po i çohet popullit dhe po i thotë ore çfarë po bën se ne nuk po dalim dot me makina, dhe çmimi i naftës shtrejton çdo gjë, shtrejton ushqimet e tjera etj. E dyta, për fermerët amerikanë, bllokimi i ngushticës së Hormuzit po ndalon atë që quhet si quanin shqip ato plerat kimike. Kush është termi që përdoret? Pesticidet që prodhohen nga nafta dhe i duhen bujqve nga Teksasi e deri në Indi për të mbajtur në këmbë këtë mega industrinë e bujqësisë moderne, si e quajnë ka se kanë harrova termin që e quajnë në anglisht, fertilizers, si quajnë, fertilizers, pesticide, domethënë janë pesticide që janë nën produkti i naftës, që nuk po eksportohet më nga gjiri drejt Amerikës, gjë që po godet katundarët apo plera kimike, që po godet fermerët amerikanë. Dhe problemi tjetër janë bankat dhe janë stock exchange-et. Domethënë po bihen të gjitha bursat në gjithë botën, nga Japonia e deri në New York dhe sidomos në Amerikë. Se domethënë ekonomia amerikane është piramid e cila gjithmonë mbahet në këmbë nëpërmjet manipulimit, nëpërmjet emigrimit masiv ku vinin njerëz me para, vidhin nëpër vendet e tyre dhe investonin në Amerikë dhe në Kanada, e njëjti muhabet. Dhe paraja më e madhe që hynte në ekonominë amerikane ishte paraja e petrodollarit. Më thëmë paraja e Kuvajtit, Arabisë Saudite, e Katarit, e Emirateve Arabe, e gjitha kjo investojnë në ekonominë amerikane. Por çfarë po kemi në këto momente? Këto vendet e gjirit po shkojnë në faliment, njerëzit po largohen në masë, këto regjime po vazhdoi kjo mbyllja e ngushticës së Hormuzit edhe 2 muaj do të falimentojnë në mënyrë totale. Amerikanët, por edhe vendet e gjirit po kanë humbje prej miliarda dollarësh që po investohen për raketa, sistema antiraketore. Do të thënë, lufta shumë e kushtueshme, ky është problemi, Më shumë se Covidi bënte, i dëgjova një ekspert. Pra po prodhon kosto më shumë se Covidi. Ja, jashtëzakonisht më shumë se Covidi, se Covidi të faktën i mbylli njerëzit nëpër shtëpia, po prapë shitja e naftës vazhdonte dhe nuk ishte shkatrim, se ne po kemi shkatrim të madh. Sa me të vërtet po shkatrojnë Iranin, por edhe Irani po i shkatron këto vende. Dhe domethënë investimet që janë bërë nga anglo-amerikanët me naftën, me lekët e petrodollarit, për të ndërtuar këto oazë në mes të shkretëtirës, si ku janë Kuvajti, Arabia Saudite, janë bërë me një kapital shumë të madh, por shkatrimi një implanti të pastrimit të ujrave, shkatrimi
i rafinerive të naftës, shkatrimi i metalurgjikëve, sikur shkatroi Irani metalurgjikun e Emirateve Arabe në Dubai apo në Abu Dhabi ku është. Këto duan vite që të riparohen dhe kërkojnë miliarda dollar që të ngrihen. Dhe duhet kuptojmë një gjë tjetër që në këto momente ky efekti i krizës duke mbyllur gjirin persik, unë po shoh se çfarë po ndodh për shembull këtu në Azi, në Indi për shembull, po mbyllen pularit, se s'kan indianët ku t'i shesin më pulat, se iku gjithë tregu i këtyre vendeve të gjirit. Nuk kanë ku t'i shesin më vezët, domethënë po shikoja ca emisione në Al Jazeera që janë bërë vezët po i hedhin nëpër rrugë indianët se s'u blen njëri. Nuk po shiten frutat që vijnë që nga Afrika e Jugut e deri në Indi, që furnizonin tregjet e botës arabe dhe duhet dim që kjo tregtia ndërkombëtare, ta oligarkët janë cikut, për shembull bujësin, tregtinë e bujësisë nga Afrika e Jugut apo nga India. Shumë nga këta janë oligarkë zionistë cikut, të cilët e blejnë për shembull dardhën në Afrikën e Jugut dhe shesin në Dubai apo në Riyadh. Dhe humbjet janë kolosale dhe në Indi për shembull që po shoh shumë dokumentare që po ndodhin, po mbyllen fabrika dhe me qindra e mijëra njerëz po ngelin pa punë. Po në lidhje me Olc, po për sa i përket reputacionit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse deri dje janë paktet Tucker Clarkson thoshte që deri dje janë konsideruar the policemen of the world, ata që policojnë botën. Si e kompromenton kjo këtë rol? Aq më tepër kur i kërkon NATO-s për ta hapur, pastaj investohesh në formën që investohesh për ta hapur. Domethënë kjo luftë e ka shkatruar Amerikën një herë mirë. Domethënë ajo thënia proverbiale e ignorantëve kosovar që thonin Zotin qiell dhe Amerika në tokë, që e kanë fatur edhe arabët, domethënë, ka marrë fund. Nuk ka më Amerikë në tokë. Sepse një Iran, i cili është pjesë e botës dytë që nuk është superfuqi, për mbylljen e kanalit të Hormuzit dhe duke qëndruar me ditë të tëra lufte dhe duke mos u dorëzuar dhe duke goditur edhe vrarë amerikanë gjithë botën arabe, duke edhe djegur Tel Avivin e tjerë, po i tregon botës që kjo Amerika nuk është ajo Amerika që ne jemi mësuar, po kjo është ajo Amerika që ka pat predikuar Mao Zedongi që thoshte është tigër prej letra. Një moment, dhe përveç kësaj çfarë po ndodh, është që po kemi përçarje në boshtin e NATO-s. Makroni, atë kisha në mend. Nëse për shembull përpara 2 ditësh, nëse jam gabim apo 3 ditësh, amerikanët quan, kush e çovi? Bahreinin duket. E çovi Iranin në Këshillin e Sigurisë në OPB, ku kërkonin që të votojë dhe të autorizojnë ndërhyrja me forcë për të hapur kanalin e Hormuzit. Sa ndodhi? Franca, fuqia nukleare e Evropës, domethënë zemra e Bashkimit Evropian, ju bashkua Rusisë dhe Kinës dhe përdori veton kundër Bahreinit dhe Amerikës dhe Britanisë gjithashtu, duke kjo po bën një përçarje të paparë se Irani nëpërmjet kanalit të Hormuzit tani ka nisur që edhe të luajë politik. Vendet që janë miqësore me Iranin, Malajzia, Pakistani, India, Spanja, po lejohen që të vinë edhe të blejnë naftë. Ato që kanë patur cisternat më herët, që kanë patur cisternat dhe kanë blerë naftë nga Kuwaiti, nga Arabia Saudite, me disa negociate, këta edhe me një heraç prej $2 milion, Irani po i lejon që të dalin. Por këtë tutje, vendet e vetme që Irani po lejon të shesin naftë, është Iraku edhe Irani. Domethënë, do Malajzia të blej naftë, sot për shembull Malajzia me Turqinë, se kanë qenë disa cisterna turke që kanë blerë naftë në Irak, cisternat turke i ka lejuar Irani që të dalin që do i sjellin naftën Malajzisë. Pra Irani tani është bërë ai padroni i gjirit persik, dhe këdo Irani shet naftë, për nuk do Irani nuk shet naftë. E në anën tjetër, Irani është duke luetur diplomatikisht, sepse Amerikanët
akuzojnë Iranin sikur ka mbyllur ngushticën e Hormuzit. Palë iranianët thotë jo, nuk e kemi mbyllur. Vendet që nuk na sulmojnë neve janë miqësore me ne, mund vinë blejnë naftë. Domethënë, ai Iran i cili përpara datës 28 shkurt nuk mund shiste asnjë litër naftë, sepse ishte deklaruar shtet terrorist, shtet nën sanksione, amerikanët e britanikët, bilet edhe indonezianët me urdhër të amerikanëve kapnin cisterna iraniane që shisnin naftë, ata shisnin me gjysmë çmimi. Nga data 28 shkurt e thutje, Irani është bërë padroni i naftës zgjirit persik, vendet arabe nuk shesin, Irani shet. Dhe Irani po e përdor bllokimin e zgjirit persik për të ndërshkuar gjithë ato vende që kanë qenë kundër tij. Amerikanët dhe izraelitët, nuk lejohen dhe kompanitë e tyre, por Irani për shembull nuk po lejon edhe cisternat indoneziane. Pse nuk po lejon? Nga që në janar Indonezia bllokoi një cisternë iraniane që shiste këtu afër meje naftë kontraband që nuk e lejonin amerikanët, me urdhër të amerikanëve ata e konfiskuan cisternën dhe tani Irani thot Indonezisë, a do që të blesh naftë, na liro cisternën tonë dhe pastaj hajde se flas. Pra Irani ka marrë në dorë tregtinë botërore të naftës, e ka bllokuar, shet me pikatore ndaj atyre vendeve që i do qefi Iranit dhe shantazhon. I vetmi vend që Irani nuk ka shantazhuar është Kina, që ka aleate, Rusia, e cila nuk ka interes në zgjirin persik se ka naftën e saj, dhe këto vende që po i qëndrojnë urt e butë Iranit. Turqia, India, Pakistani, Malajzia. Olc, e fundit, si e shikon po vinë midtermsat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si mendon se do ta zgjidh Trump këtë çështje? Ngjelet për të parë, nëse Irani e vazhdon luftën dhe bllokimin e Hormuzit, Trumpi është i vdekur. Domethënë, ai do i humbasi midtermët, apo zgjedhjet e mesme, se si quhen, do kemi një kongres të dominuar nga demokratët. Demokratët sapo të vinë në pushtet do ta impeachin apo do ta rrëzojnë Trumpin dhe rreziqet do ta fusin në burg, dhe ky do jetë fundi i Trumpit. Prandaj Trumpi është bërë si i çmendur, edhe për ditë lëshon nga një tweet edhe nuk di se çfarë thotë çfarë bëj. Por ngjelet për të parë se çfarë do bëj, se Trumpi është njëri i çmendur. Këto rebelimet e gjeneralëve, të cilët po i dalin kundër si Trumpit, si këtij kamarierit që ky e bëri ministër të luftës, Pete Hegseth, tregojnë rebelimin brenda ushtrisë amerikane, po tregojnë edhe çmendurinë e Trumpit, se Trumpi bile tregonin ca gazetar amerikan para se ditësh që Trumpi nuk e ka idenë e luftës, dhe çfarë i bëjnë këta lëpirësit që ai ka mbledhur rreth tij, kur ai pyet se çfarë po ndodh për luftën, vetëm i tregojnë ca video që i marrin nga ushtria amerikane, se janë bombarduar ura, shkolla, spitale, shef kështu bombardime, thotë shumë mirë, thotë, në rregull. Se ky se ka idenë e luftës. Por çfarë po ndodh në këtë moment është se dhe rreziku që mund t'i vijë botës është se Trumpi, duke qenë një njeri psikopat, por i gjendur në një situatë shumë kritike, mund të keq përdoret nga Netanyahu, dhe të hedhë edhe bomba atomike, dhe të vrasin me miliona njerëz. Është ky skenar po thuan tavolinë? Po ky është skenari që Benjamin Netanyahu shtyn natë ditë që të bëhet, por Trumpi është nën shumë presione nga ushtria amerikane, nga që ushtria amerikane i thotë dëgjoj, nëse ne do e hedhim bombën nukleare, e para nuk e dim se çka Irani, se iranianët nuk po trembën, biles iranianët po thonë nëse ju do na goditni edhe ne do t'i përgjigjemi, kemi surprizën tonë. Dhe gjëja e dytë është se nëse Trumpi e përdor bombën nukleare do ta përdorin ndoshta edhe rusët në Evropë, mund ta përdorin edhe kinezët gjatë, dhe kjo do sjellë një shkatrim masiv të njerëzimit. Pra, ushtarakët amerikanë që e dinë bombën nukleare janë shumë të trembur nga përdorimi i saj, por